Çfarë lehtësimi kemi sjell me kufirin me një ndales. Flukset janë shumë më të vogla se çishin, por përsëri janë aty, sidomos në kohën e pikut. Ne duhet t'i heqim fare. Prandaj na duhet databaza e përbashkët për të pasur informacion në kohë reale për perimetrin e përbashkët të dy shteteve, siç na duhet të bashkëpunoj me shtetet e tjera për perimetrin e rajonit. Në ndërkohën që Kosova ka që në 2018, që i ka plotësuar të 95 kriteret një për një për liberalizimin e vizave dhe pret dhe merë refuzime nga Bashkimi Evropian, pa pikë turpi, për çështje që s'kanë të bëjnë fare me Kosovën, por që kanë të bëjnë me dinamikat e brendshme elektorale në vendet ndryshme të Bashkimit Evropian, sipas rasteve kur mblidhen ato konsultat në Bruksel për të marrë vendime, dhe në ndërkohë që dhe ne të gjithë, se unë po e mësojmë që ecuria në procesin e integrimit evropian lidhet sa me atë që bëjmë ne vetë, aq edhe me atë që s'ka të bëjmë ne fare. Dhe nga njëherë, më shumë me atë që s'ka të bëjmë ne, se sa me atë që ka të bëjmë ne, atëherë ne paralelisht duhet hapim komplet së paku atë që mund hapim, që është hapësira mesnesh dhe hapësira në rajonin ton për të integruar në Bashkimin Evropian pa tjetër, sepse Bashkimin Evropian dhe integrimin Bashkimin Evropian nuk ka alternativ. Nuk ka alternativ. Ndërsa shpallja e luftrave me Facebook, e me Twitter, e me Instagram, e me shfaqje dhe manifestime kërcënuese, deri dhe dhunshme, ndaj njëri tjetrit, në emër të flamurit, në emër të kombit, në emër të Ismail Qemalit dhe Skënderbeut, janë gjitha pjesë e një farse që ka të bëjë me thjesht dhe vetëm fantazmat e të shkuarës që vazhdojnë ushqejnë në boshllëk shumë kënd që hallet dhe problemet reale të përditshme i ka të tjera. Dhe janë ato hallet dhe probleme përditshme që ne duhet zgjidhim drejt për drejt dhe që nuk mund t'i ngushëllojmë duke krijuar iluzionet luftrash e iluzione betejash finale vendimtare mbi dhe internacionale duhet bota e re. Nga ana tjetër, sot kemi dakordsuar disa marrëveshje konkrete dhe për pak javë unë do të vizitoj kryeministrin së bashku me një delegacion modest për nga numri, por për një çështje shumë të rëndësishme, për të firmosur përfundimisht edhe marrëveshjen që e kalon doganën e Durrësit në dispozicion të plot të Kosovës dhe që e kthen portin e Durrësit në një port të Kosovës de facto, që do të thotë çdo mall i ardhur në Durrës për të shkuar në Kosovë kur shkarkohet në Durrës është shkarkuar në Kosovë dhe aty janë autoritetet doganore të Kosovës që e marrin, e trajtojnë dhe e çojnë lejen për në destinacion. Nuk po zgjatem më shumë. Marrëveshjet i dëgjuat dhe jam shumë i kënaqur që më në fund, imagjinoni se sa kohë kemi humbur, kemi çliruar përfundimisht dhe krahun e punës në Kosovë dhe në Shqipëri, në kuptimin që kushdo që do të punojë në Shqipëri nga Kosova apo kushdo që do të punojë në Kosovë nga Shqipëria nuk ka nevojë për të sorollatur për letra pune. Është njësoj si të jetë aty ku ka rezidencën dhe aty ku ka pasaportën si rezident. Ai i Gjakovës në Vlorë apo ai i Fierit në Prizren. Kjo është një kërkesë e kahershme e sipërmarrjes në dy anët e kufirit dhe nuk e di sa justifikueshme është që kjo dhe të tjera gjëra që lidhen drejt për drejt me jetën e njerëzve janë vonuar
janë penguar, janë anashkaluar në emër të luftrave imaginare, ndërkohë që lufta ka shumë e shumë vite që ka mbaruar. Dhe vetëm ajo luftë që ka sot Kosova, që ka sot Shqipëria, është lufta për zhvillim, lufta për zgjerim, lufta për integrim. Faleminderit edhe një herë kryeministër dhe që të mos vazhdoj më tutje, sepse jam i bindur që ju do t'i plotësoni ato që lash pa thënë, fjala është për ju.